e Dirama ja dha dje 4 miliard e 540 milion lekët miku ti për ndërtimin e godinës së SHE-s. Edhe pse kjo aferë u denoncua publikisht nga Partia Demokratike që me datë 11 shtator, edhe pse opinioni publik u informua se për këtë tender fituesi ishte paracaktuar. Fituesi u shpall dje dhe ai është ndërtuesi i Sarajeve të Diramës, miku ti i vjetër në biznes, Çarapuli. Ashtu, si që kishim paralajmëruar ne në denoncimin publik të bërë që më parë. Ky është një korrupsion i pastër, me përfshirjen e drejt për drejt të Edi Ramës. Masha e tij e bindur në OSHE, në këtë rast, vetëm sa ka zbatuar porosinë e kryeministrit të tij. Miku, partneri, ortaku i Edi Ramës, mori tenderin prej 4 miliard e 540 milion lekësh. U skualifikua subjekti tjetër që u fut në garë duke ofruar 740 milion lek më pak. Pra, 740 milion lek që do ishin kursyer qytetarëve shqiptarë. Vetëm një urdhër i Edi Ramës do të sillte këtë rezultat që fitues të shpallej dikush që e ka ofertën të paktën 500.000 euro më të lartë se tjerët. Askush nuk do të kishte guxim kaq të marrë për të dhënë një tender të tillë pa urdhrin direkt të Edi Ramës.